Do të kalojmë në Elbasan për të kuptuar se çfarë po ndodh atje. Do të kemi një komunikim me Edlira Xherrin. Edlira, të përshëndes, mirëmbrëma. Duket se atmosferë festash pasteje me drita të ndezura e le të themi me një atmosferë festive. Çfarë mund të themi për ditën e sotme? 111 vjet pavarësi. Ju përshëndes sërish nga Elbasani, edhe në këto momente qyteti duket pak bosh këtu ku unë jam pozicionuar, por në mesditën në këtë shesh, në shesh i gjenshëm pranë monumentit të Aqif Pashës është zhvilluar homazhi në nder të patriotëve të cilët kanë dhënë kontributin e tyre për pavarësinë jo vetëm të Elbasanit, por të gjithë Shqipërisë. Në ceremoninë zyrtare morën pjesë kryetari i Bashkisë së Elbasanit zoti Gledian Latja, prefektja e Qarkut Malinda Periu, përfaqësues të tjerë të institucioneve, por edhe familjar të patriotëve që ndër vite kanë kontribuar për ta pasur jo vetëm Elbasanin të pavarur, por për gjithë Shqipërinë. Ndërkohë që ka pasur dhe aktivitete të tjera që unë dua të vlerësoj është një ekspozite hapur në shtëpinë muze në qytetin e Elbasanit, kur firmëtar të shpalljes së pavarësisë kanë dërguar një letër në 1912 në Ismail Qemalit, ku i premtonin atij besnikërinë se nëse ai do të vinte në pushtet, do të ishin besnik ndaj tij dhe ndaj Shqipërisë së pavarur. Ndërkohë, një gjë interesante tjetër nga qyteti i Elbasanit dua të theksoj faktin se është organizuar nga 111 fëmijë nga të qendrës kulturore të fëmijëve 111 interpretime në nder të pavarësisë së Shqipërisë, duke qenë që është edhe 111 vjetori i saj. Ndërkohë ka pasur dhe organizime të tjera, një grup elbasanas, por jo vetëm, të ardhur edhe nga vende të tjera ku jetojnë, janë nisur drejt Tiranës për të marrë pjesë në paradën e organizuar për herë të parë në Shqipëri, ndërsa e veçanta tjetër që ju them edhe ju përcjell nga Elbasani është edhe ngritja e flamurit 50 metra lartësi në urën e Bushtricës, nga realizuar nga shërbimi i kërkimit të shpëtimit malor, jo vetëm që ka tërhequr vëmendjen e mjaft kalimtarve në urën e Bushtricës që ndodhet pikërisht në Prenjas, por ka bërë që të dhurohet një spektakël i vërtet, pasi masia e atij flamuri ishte gjigande dhe spektakli që dhuroi padyshim që ishte i madh. Në këtë moment në Elbasan pikërisht ku jam unë nuk ka organizim, megjithatë qytetarët, detarë dhe ata të cilët e ndjejnë vërtet se sa rëndësi ka flamuri apo dita e pavarësisë janë mbledhur me njëri tjetrin dhe janë duke festuar në vende të ndryshme që Elbasani ofron për t'u argëtuar. Qartë, Elira, të falenderoj shumë. Ka spikatur në fakt video e urës së Bushtricës aty ku vel vite i flamuri shqiptar, duket se fotot edhe videot kanë bërë xhiron e rrjetit.